problém, bukla. Como é que vou chegar no a conhecer não lá eu? Não me espera de olhe. Alô, Dylan. Alô, não. Cuidem-me. Quem dorme não está. Quem morte dorme para por dois me dorme se pensa nem como não. Pai, eu para mim não é que estou dorme como hu. Pai, eu me chamo de tractor e dorme. E eu me chito está com pronúncias. Dylan, para espete, chito a Maru. Ku për shpejt 5 minuta sa është tina që nga sysë të në dhe 5 minuta për 10 minuta krejt. Dash morë që ty hajde, mës dash unë është të pinëre që thejt. Ani hajtë se erda, hajtë se erda. Mashalla më i luse, mashalla. I përni i nënes i të meno. Nëne, për më nusja. Që t'jo li në nusja? Nusja jem, nusja jem për thamë. Për nusja jem e ta ka nëre që t'jo li jem. Oj, no. Jo li jem, jo li jem, jo li jem. Studio Ammoria. Gjitëm në qendrën tek të ore, darba.